Skënderbeu ti mbetë vetëm një akt i fundit për të luatur dhe më pas të shpatë zyrtarisht kampion për sezonin 2011-2012. Derbi i Juglindjes për ballë Pogradec nuk pritet të pengojë armatën e Stanislav Levit. Aq më tepër që korçarët po kalojnë një moment shumë të mirë në këtë fund sezoni, fakt të cilin e provoi dhe skuadra e Thirrit. Në Korç festa është e gjitha për Skënderbeun, të cilët në poshtë në Apolonin me rezultatin e pastër 2-0. Dëshira e madhe për të mbrojtur titullin kampion bën që korçarët ta nisin fuqishëm takimin përballë Apolonisë, por e kanë të vështirë të deportojnë brenda zonës së leptësisë. Thjesht reklamojnë 11 metrash, i cili bie në vesh të shurdhët. Ivan Gvozdenovic shumbet mundësinë më të mirë në minutat e parë për të kaluar Skënderbeun në avantazh. Teksa me port në boshatisur nuk arrin të koordinohet sa për të dhënë bardhë kuqve avantazhin shumë kërkuar. Gjergj Muzaka vjen një version kamikaze, duke mbrydhur sytë, duke dërguar topin në rrjet. Me soshuri përfaqësuesit shqiptar shërbehet në zonë nga kapiteni Blendi Shkëmbi, dhe me kokën dërgon vendosit në avantazh. Një gol i cili sjell pasojë vetëm për Fierakën, por edhe për vetë Muzakën, i cili nuk ka kohë dhe mundësi të shijojë një gol të tillë, pasi qëndron i shtrirë për disa minuta. Dafër Bratit që bën gjithçka mirë me fillimin e pjesës së dytë. Godet fuqishëm për gjenë në pozicion portierit Moçka, i cili reagon sak, duke larguar një moment të vështirë nga zona e tij. Dhe mban edhe gjallë shpresat e Tautës për një surprizë të mundshme. Julian Gërçë bën me zemër tifozët e pranishëm të majtë dritëruese, e cila prehet të vetëm në traversën e shehit. Në shifrat e 1-0, titulli kampion lëkundet seriozisht në minutën 75. Dhe kjo vjen nga këmbët e kapitenit të Fierakëve, i cili ekzekuton një godje të rrezikshme që nxjerr jashtë lojë shehin. Por jo fat në portierin Dursak, pasi sfera përplaset në traversë. As Shpëtim Moçka dhe as e gjithë skuadra e Apolonisë nuk mund të ndalin festën e fitores në Korç. Kampionët të fuqi vuajnë deri në minutën 90, duke lënë gjithçka pezull. Por në momentin më përcaktues, në apel, thirrën dy kampionë si Almuça dhe Xhafaj, dy lojtarë ekspertë të cilët projektojnë dhe gol në qetësisë. Almuça krason në zonë për Xhafajin, i cili me kokë shënon dhe dërgon në delir 3-1 Levi. Një fitore në shifrat 2-0, që mban bardhë kuq vetëm një kat larg titullit kampion. Mjafton të fitojnë ndeshën e fundit përballë Pogradecit, dhe zyrtarisht do të jenë kampion të rikonfirmuar në një sezon ku me merit mund të quhen kampion të vërtetë.